dëshmor ose jo, si të doni me quar. Por amanetin për liri, lezër, të maruar. Të nëruar të pranishëm, mirë se keni ardhur në vaksinën legendare të komandant Tigrit. Të nëruar të pranishëm, familje të dëshmorve, invalid të luftës, funksional lokal dhe qendror, të nëruar qyetar të komunës së Likovës, shumë nderuara familje e komandant Tigrit. Fillimisht ishim për të bërë shpalosin e plakës përkujtimore, kushtuar komandant Tigrit Fadil Nimanit, i cili ra dëshmor për para shumë vitesh, në një përballje të rëndë në atë kohë. Më lejoni që para ju shtoftoj zotrin Naim Aliti për një minutë heshtje për të gjithë juve. Ju ftoj për një minutë heshtje për dëshmorët të kohë. Të nderuar familje të dëshmorëve, invalidë të luftës, ushtar të ushtrisë shkrimtare kombëtare, ju familje e dashur e komandant Tigrit, që keni gjetë kohë nga koha juaj e çmuar, që të vini sot së bashku me ne në shpalosjen e plakës përkujtimore për komandantin tonë. Gjithashtu dua të përshëndes edhe të gjithë tjerët të cilët janë prezent këtu, bashkë me ne, dhe besoj që është një akt të cilin bashkarisht me bashkëluftëtarët e komandantit e vendosëm që të shpalosmi pllakën përkujtimore. Edhe njëherë, lavdi të gjithë familjeve të dëshmorëve, invalidëve, respekt dhe për të gjithë banorët e komunës tonë. Ju përshëndes gjithëve, përshëndes familjet e dëshmorëve, invalidët e luftës, kryetarin e komunës, gjithë banorët e komunës të Likovës, është nderi veçantë që mund të dinja që dhe ma jip një fjallën, por për mu ka qenë një knajsti shpirtrore të marrë pjesë në shpalotjen e plakës përkujtimore të generalit komandantit Fadil Niman. Veç një gjë, na do vazhdojmë rrugtimin e tyre, rrugtimin e dëshmorëve që kanë ratu dhe amanetin e tyre do të shojmë në vend. Faleminderit. Të nderuar vëllezër e motra, e nderuara familje e komandant Tigrit Fadil Nimanit, invalid të luftës, bashkëluftëtar e pror të ushtrisë qendrore kombëtare, veprimtar të çështjes, të nderuar vëllezër. Para 22 viteve me Fadil Nimanin kemi luajtur në shah. Kurse sot, pas 22 viteve, nojmë plakatën për kujtimore ku ka ra për çështjen e kombit dhe atdheut. Andaj të nderuar vëllezër, neve të gjallëve na mbetet që edhe më tutje të punojmë dhe të veprojmë për të mirën e atdheut, për të mirën e kombit tonë. Ju të nderuar vëllezër e motra, kisha apeluar tek ju që gjithmonë në shtëpitë juaja të folni dhe të përkujtoni të gjithë dëshmorët e në veçanti komandant Tigrin Fadil Nimanin. Ju të nderuar fëmijëve juaj që mësoni vjershat dhe të mësoni veprimtarinë e tyre që ata pas neve të përkujtojnë ashtu siç i përkujtojmë ne.
andaj urime për punën që keni bërë, lavdi dëshmorëve, lavdi të gjithë atyre që rapë për liri dhe lavdi ata që punojnë për të mirën e Atdheut. Të dashur qytetarë të Likovës, e nderuara familje e komandant Tigrit, kryetari komunës Likovës dhe gjithë ju të pranishëm. Sot na ka mbledhur këtu në këtë datë të rëndësishme komandant Tigri. Komandant Tigri ishte nga rrethi i Gjakovës. Komandant Tigri ishte luftëtari brigatës Ismet Jashari. Ismet Jashari ishte nga komuna Likovës, komandant Tigri nga komuna Gjakovës. Ismet Jashari ra në Kosovë, komandant Tigri ra këtu. Shumë dëshmor kanë ra këtu e atje, dhe kjo do të thotë se për dëshmorët Atdheu i tyre është i 4 vilajeteve shqiptare. Dhe sot, kur ne lirëshëm ecim këtu pari, lirëshëm i shohim këngë të Atdheut, lirëshëm ngrisim shtatorët të mëdhaja dhe ndalim ngritjen e carve në përtokat shqiptare, duhet ju falenderojmë gjithë atyre që dhanë jetën për Atdheun, që derdhen gjakun ne të jemi të lirë. Për rinin e sotme, mirë thallë sa duaj, duhet në përshkolla, shtëpi, të flitet shumë për luftrat që u bënë në pjesë, në anë të shqiptarisë. Sepse dikuj duket kjo shtatore këtu, e shumë shtatore në përvise të vënumërë në shqiptarë, të Atdheut tonë, vetëm si shtatore të bukura. Po e bukura e tyre ka qenë lufta për liri. Amanetin i dëshmorve akoma nuk është realizuar. Por jemi në rrugë që të realizohet ai. Jemi në rrugë se Kosova ju shkëput servis që nuk është le një pjesë e molla Atdheut t'i shkëputet nga administrimi sërë. Jemi në rrugë saj që edhe në Maqedoni shqiptarët nuk janë ma ashtu si qeshin. Sot flamujt komtarë ku do në për Maqedoni valojnë të lirë. Edhe zemrat e shqiptarëve ku do sot janë ma ndryshë se sa që ishin shumë vite më parë. Prandaj në shenjë të dëshmorëve, në respekt të tyre, të shkojmë rrugës tyre, mëse harrojmë amanetin e tyre, që të realizojmë amanetin e tyre që nga kanë lënë përkë. I falemderit, lavdit gjithë dëshmorëve të kombit. I ndëruar kryetari i komunës, të ndëruar veprimtarë, shoqatat e dalën nga lufta, veteranët e invalidë të luftës, shumë të respektuar familjet të dëshmorëve, me lejon që dhe me të familjes së Fadil Limonit t'ju falenderoj për çështë këtë kontribut që është bërë. Lavdi gjithë dëshmorëve të kombit. Ideal pa te bashkimin.
Na trego se si e kujton ditën kur odhësh mor komandant Tigrit. Dita është shkon shumë e rënd. Si mos si për motra. Kur kom dëgju viçi plagosin. Kënjam sy rrugën më shku atje. Për Gjakov, na than është vra, ngutllime familjes. Ma rënd s'ka ku më shkuë. Kush ja vda lajmin për Një për katon, vish, që ka një, burri jem. Ta ishtë plagos fadili. Jena bogati më shku në dejnë, Gjakovë më marrë vesh, gjithë rrugës, në ta një ra dëshmorë, goshtlime, dy herë. Mirë jam të ke, më su më rakos një për mu, shumë mirë jam. A mund është me përshkru pak si ka qenë si I shumë ai vogli, shumë I mirë, shumë I dashur për tën. I respektuar për tën. Shumë I mirë. Faleminderit edhe për juve, për I krejt këtij vendi si I bën një respekt madh. Se kjo ka hjek shumë edhe në Kosovë, 2 vjet. 2 vjet një kohimër anavish. Një për luftë të bajtë armë. Zdi shka më thonë me të.